Nuk kam projekt konkret për rekonstruksionin e shtëpisë atë Gjergj Fishtës, por vetëm biseda e Meli. Nga Shkodra Kumbaro shprehet se leja do të jepet vetëm në momentin që ka një projekt final. Kam vetëm një kontakt dhe një email nga një biznesmen kosovar, të cilit i kemi kthyer përgjigje dhe i kemi kërkuar të na sjellë projektin e plot. Deri më sot nuk kemi përgjigje dhe reagim të dytë. Ndërkohë konfirmoi që Ministria e Kulturës është e gatshme dhe e hapur jo vetëm për projektet që pret, por edhe që inicion vet, i ka bërë gjitha ato publike dhe për çdo partneritet është një ndër produktet më të mira që Ministria e Kulturës ndërton. Kumbaro premtoi ndërhyrje të shpejtë për qendrën muzeale të Gjuhadolit në Shkodër, pasi amortizimi po rënon godinat disa vjeçare. Jo vetëm për Shkodrën, po për të gjitha qendrat muzeale të qyteteve kryesore të Shqipërisë. Ju e dini që ka një projekt shumë të madh të qeverisë ku kemi filluar të ndërtojmë, siç është dhe në bashkëpunim me partnerë të ndryshëm, me donatorë dhe me buxhetet publike, për të rivitalizuar dhe restauruar qendrat kryesore, siç ka filluar puna në Kruj, në Korç, në Berat, gjithashtu Shkodra është në të njëjtën listë pas një dyshim dhe kështu do vazhdohet, meqenëse është një nga projektet më të mëdha të qeverisë. Ministra Kumbaro në Shkodër prezantoi drejtoreshën e re të kulturës kombëtare për veriun, Majlinda Laçi, e cila zëvendëson në këtë post Besim Bekteshin.